Ministria e Turizmit dhe Mjedisit vion të promovojë reformën e nisur në fushën e dhënjes lejeve mjedisore, si dhe kontrollit në territor, që ka nisur me shkrijen e Inspektoriatit të Mjedisit, si dhe do të vazhdojë me anullimin e lejeve të tipit C. Por reforma e Ministrisë së Mjedisit bie ndesh me pritshmëritë e Kryebashkiakut Erjon Veliaj, që prej disa muaj shkërkon publikisht marrjen e kompetencave të Inspektoriatit Mjedisor dhe të drejtën për lëshimin e lejeve të kategorisë C. Kundërshtit në distancë mes dy institucioneve kanë vijuar edhe ditën e premte, ku dy titullarët kanë treguar vendosmëri në prioritetet që i kanë vënë vetes. Kështu ministri Blendi Klosi nuk ka asnjë peng për shkrijen e Inspektoriatit Mjedisor dhe kalimin e kompetencave Agjencisë Kombëtare për Mbrojtjen e Mjedisit. Përveç së dhënies lejeve, këtë detyrën kryesore dhe monitorimin e tyre, edhe administrimin e tyre në terren, duke reduktuar lejen e tipit C, fokusohemi shumë të tepër e lejen e tipit A dhe B, pra të ndotit e vërtet, me kapacitetet vërteta dhe mundësi ndotit. Në fjalën e mbajtur gjatë dëgjesës publike me ekspertë mjedisit, mbi platformën më të re të aplikimit online të lejeve mjedisore, Klosi dha vlerësimin e tij për nismën e paralajmëruar për anullimin e lejeve mjedisore të tipit C. Ne nuk mund të punojmë furat e bukë, edhe komisterit, edhe lavazhit, e leje mjedisore me raportim mjedisor për 6.200 subjekte që përfitojnë nga heqja leje mjedisore të tipit C, ku kursejnë rreth 2 milion euro për gjithë të biznes të vogël, edhe që realisht nuk ndosin mjedisin, por janë me problematika të caktuara në komitetet të kuat mjedisor. Pra, mos gjumojnë inspektorët e mjedisin furën e bukës, por gjumojnë fabrikën që prodhon ndotë. Por nga ana tjetër, Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj e ka spostuar debatin ndër institucional në Këshillin Bashkiak, ku në mbledhjen e fundit shpreu bindjen se e drejta për lejet mjedisore të tipit C i takon bashkisë. Dhe kur them duhet i kalojnë lejet mjedisore bashkisë, nuk është se duhet i marrin gjë klosit. Thjesht duhet i çojë qytetit diçka që duhet ta menaxhojë qyteti. Dhe që këtyre maskarëve që unë kam kurajën t'ua them emrin dhe disa të tjerë jo, t'ju shkohet deri në fund. Këta nuk janë ambientalistë, këta janë gjobaxhi. Shkoni bëni një skanër në Ministrinë e Mjedisit dhe shikoni të gjitha aplikimet për lavazhe, për gomisteri, për qoftë tymi dhe për çdo lloj djegje që ndodh në Tiranë, bëhet me firma ambientalistësh që përveç gjobës publike që ushtrojnë, kanë dhe firma private për të bërë letrat e lejeve mjedisore. Për të debatit në distancë midis Bashkisë Tiranë dhe Ministrisë së Mjedisit, kjo e fundit po vijon reformën e nisur në fushën e dhënjes lejeve mjedisore. Duke nisur nga data 1 dhjetor 2019, lejet e mjedisit të tipit A dhe B do mund të aplikohen online përmes portalit qeveritar i Albania, por paralelisht do të vijojnë aplikimet edhe përmes metodës së vjetër të dërgimit të shkresave pranë institucionit përkatës. Ky sistem dual do të zgjas deri në datën 28 shkurt 2020 e më pas në datën 1 mars, lejet mjedisore do të lëshohen vetëm përmes platformës online.